Profesion. Și mă te... Që shtatë më... Prej shtatë më detë të mijatë. Prej shtatë... Kon fillu. Tua, dhe me thonë. Më arzanot, edhe... Edhe një 67 të kone. 67. Edhe një... 25, shtoj. Qashtëm. Dhe me thonë, a ka ndodhë në herë në një klientë ju dam të flokët, ose me post alergji, ose diçka... Edhe që dhe ka qenë reagimi jëtë. Ja, ja. Se pak ma erët në the për një grua shtatë zonit që ja ka arë dhe së më ka mujtë me duru e erën. Ashtë e vërtet se kjo është era shumë erone kësajna. Nuk e durojnë, shumë i ca grave, po... Që kjo është ajo, ta është në pak to... Që kjo është ajo që formojnë dredhe. Dredhen, okej. Okay. Së të kurune që i kam flok pak me dredhe. Edhe tash kiselina, so ko zgjot një kiselin, so i ma flokët? Jo tja ma gjatë mbon. Nëse mbon, floku i drejt, pe zonë. Po? 3 muj, e jo tja i mbon 5 muj gjasht. Okej. Okay. Po. Sepse unë, nuk është të raport që jam të ishtë i floku me një vatë. A po? Po i është, sepse gjithë herë verës, kur po nëjnë ulqen, unë shkoj i drejt i flokët dhe deri një vjetë mi majnë flukë, do me thonë 6 deri 11 muj mi majnë kisile, po i kam e flukët e minja dreda tani nuk diktohën shumë, apë edhe tani kur ti lyj me shkumë, me lakë, apë kuptanë? Po. So është shumë punë është për mi majtë flukë me dreda. E vërtit, duhet, po gjithë sen duhet më mbajt mirë, nëse do në e pas rezultat mirë, më doft mirë, duhet punë, normal, si e dreda, si e dreda. Jo, për post menivalit, prerjes, shatirit, bani edhe diçka tjetër? Po, bojmë vetula, mikroblendin, tatu, se qysh me vjen maljat mini. Bani edhe tatu? Po, okay. Mikroblending, me fije japoneze, atë punë e punoj që 10 vjetë. Okay. Bojmë vetula, ashtu të vetëm heqen e vetula, vengjërosjen, bojmë depilim. Edhe depilimet i bani. So kushton një depilim? Depilimet mbarët krejt trupe 20 euro. Ok, e vish për femën, apo? Vish për femën. Se thasht hina? Bomi depilim. Mun është vetëm pjesë gjokësi në altë. Ok. Po. Do me thonë 20 euro, sa është qëndrushmëria e asaj? Një muj. Një muj dit, do me thonë nuk, do me thonë 30 dit? 3 javë, eventualisht një muj. Me qëka e bani depilimin? Me dëll. Me dëll? Po. Wow. Dëll tëftaft, thirët, na që shëpojnë. Okej. Edhe për punën që është ka shkanë, qmimet i keni matë nalta, apo e ju ka dëmtu koronavirusi, këto gjona tjera? Korona ka dëmtu gjithë kanë, po edhe neve, po mirë është. A ndirë zotit, më stanë kohë me se mirë është. Okej. Okay. Në janë ma shumë se që janë në tregë tjerat. Do me thonë të qmimet i njëjtë, më sikrejtë. Po, zakonisht njëjtë ajo. Ju punoni 3 punëtore këto, apo? A 2? 2 jena për momentin, edhe vajza e më punon, thoj. Oke, okay, për thoj së është qmimi thojve? Po shme veterinë, që shvillam 5, 7, 10, 15, 20 në varët ke qka donë, qfar kërkesa, që shdo një bu, dizajnet, që kjo është e qendra që më punë. Thank you.
ecem se sa minuta duhet mi marrë flokton? Gjysore. Pas 30 minuta është dhe shimin ndryshimin se qëfar dhe ndohë. Mrekullia ndohë të këne e ne kam thonë gjdo herë sepse Kosova Info ofron gjonat e mira dhe ekskluzive. Pas pak me ndryshimin tem mos të ndroni sepse ndryshimi po vjen, po vjen. Shpesheni edhe vetë ndryshimin i cili me ka bo sot frizera më e mira në sheher e cila është këtu me mu edhe e cilën do flasim paka shumë për punën. Që ke thonë që 30 dita po? Po. Mirësh me këtë punë. Sa është e mundimshme me klient, me punu me lloj-lloj njerëj? Sepse ti zakonisht vish për femra punon, apo? Po. Sa është e mundimshme? Hec është. Hec është e mundimshme. Kjo është më si? Është më mirë me pas parukerin profesion apo pasion? Apo pasionin profesion? Pasion? Pasion. Pasion. E vërtet është sepse kur e kish pasion... Profesion mund është me punu gjithçka, me qëtë profesion mu qujtë. A pasion është prej shpirtit që dhvjen që ki qatë me punu. E vërtet është të dashur mjetë sepse kur e ki pasionin, profesion atëre suksesi është i garantuar. E na, ju thojmë për këti kondi, mos e ndronin sepse gjonat e mira vinë veçte na. Ishte knaci që ishe pjesë e jona. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, e gjithash.